Gjykata e shkallës parë e rrethit gjyqësor Fier ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për pronarin e vilës në fshatin Dërmenas, ku gjetën 181 rrënjë hashash, detasin Erion Marini alias Xhevair Gashi, 44 vjeç. Ndërkohë, për veprën penale shpërdorim detyre, gjykata ka vendosur masën arrest me burg për faturistin Klajdi Grëmi dhe detyrim paraqitje për elektricistin e OSHEE-së Behar Fata. Tre ditë më parë, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 181 rrënjë kanabis sativa të mbylla në vazo në 5 dhoma gjumi në katin e tretë të vilës së Marinit në Dërmenas. Marini akuzohet për kultivimin e trafikut të lëndëve narkotike, ndërsa Behar Fata, elektricisti dhe Klajdi Grëmi, faturist për shpërdorim detyre, gjatë seancës u pohua se sipas ligjit dhe detyrës, ku krahasonte harxhimin e energjisë elektrike nga banorët në macat e tyre me macin kryesor të kabinës qendrore, faturisti duhet të kishte vënë re diferencën, që vidhej dhe së bashku me elektricistin e zonës duhet të kishte njoftuar shefat e tyre për këtë vjedhje që të kryenin kontrole. Gjyqtarja e çështjes, pasi dëgjoi palët, prokurorin Dorian Tafili dhe avokatin Petrit Morina dhe Sefret Hoxha, vendosi arrest me burg për Erion Marinin edhe Klajdi Grëmin, si dhe detyrim paraqitje për Behar Fatën.